vlezër shqiptarë. Lirin nuk ja usolla unë. Ate e gjeta ja këtu në mes jush. Ndër zemra ronë të liria dheut. Ju tingëllon ndryshe nga që jeni mësuar? Ky është vetëm një fragment nga dublimi që po i bëhet filmit kult të vitit 1953, Skënderbeu. Rikard Larja ka dhënë zërin e tij për personazhin kryesor, atë të heroit kombëtar, por bashkë me të janë edhe 60 aktorë të tjerë, ndër më të njohurit si Tinka Kurti në rolin e Dafinës, Robert Ndrenika, Roza Anagnosti apo Kastrio Çaushi. Vir! Pse o bir? Nuk po të flet kjo gojë. Hapi atë shymë njërë. E tani e që kërkon të në thuash më? Plot 59 vjet nga prodhimi filmit mes Shqipëris dhe ish bashkimit sovjetik, Piro Milkani dhe Esat Musliu për realizojnë këtë si përmarje të restaurimit dhe ridublimit të pelikullës. Si që tregon Musliu, regjizori dublimit, procesi ka njësur prej muajsh dhe vijon pas jo vetëm dialogjet, por edhe efektet vinë të përpunuara. Nëse dikur dialogjet e filmit ishin kryesisht në dialektin geg, sot Skënderbeu po prezantohet në gjuhën standarde, çka mund të shkaktojë edhe debate. Ky standard i ri që do t'i ofrohet, do ta ketë ndoshta një lloj reaksioni sepse janë mësuar të dëgjojnë Skënderbeun me gjuhën e Lec Bushatit që ka ndjes past, se është një aktor që tashmë ka vdekur, por që ky e ka dubluar Skënderbeun me dialektin e vet shkodran, me atë mënyrë interpretimi që në atë kohë ka qenë disi teatrale dhe sot tingëllon disi teatrale, por që Skënderbeu që po dublon Rikard Larja e që dubloj, do t'ingloj besoj që shumë më te për i besushëm, shumë më te për i natyrshëm dhe shumë më te për artistik. Bashkë me restaurimin dhe pastrimin që po i bëhet filmit, shtokutu dublimin, Skënderbeu t'i është incizuar me parametra modernë në Itali edhe muzika ka që njore Qesk Zadejës. Premiera e Skënderbeu 2012 pritet të shfaqet në prag të 100 vjetorit të pavarësisë. Se shënë kesh, hefshtë!